Produkte të cilën ne jemi tu e zhvillu, platforma do të është i koncentrum vetëm në produkte turistike që ofrohen në Kosovë. Trego do të i produkteve turistike, sidomos i turizmit avanturier dhe outdoor, është viteve të fundit jashtëzakonisht mirë është zhvillu në Kosovë. Edhe na kena po si mundësi, do të si munges mas pare kena identifiku që nuk ka platform ose të qka të njëshme ku mund është mu njoftu me produkte, mi pa produkte të qka oferohet në Kosovë, në venet ndryshme, lokacionin, qytetet ndryshme, edhe ndoshta mi rezervu e mi bileq ato shërbime. Kështu që kjo ka lindë prej aso, edhe ma ne bashkëpunim me Swiss Kontaktin me programin për PPSE, ata kanë vendosë me na për krah për me zhvillu një platform, të cilën jemi të zhvillu, edhe qëllimi i platformës është promovimi, do të të këtyne produkteve, edhe ofrimi i shitjes online, do të të këtyne produkteve, si për, do të të si për vendorët, ashtu edhe ka targete, ka edhe audiencën, do të të turistët e huaj që vinë Kosovë, me ofru mundësi me ble pakot turistike cilat me më shfrytzu për aktivitetet në ndryshme në Kosovë.